Si ta kuptoni nëse keni lëkur të that apo të dehidratuar? Duhet të dini që çdo lloj lëkure ka nevojë për hidratim dhe është i gabuar koncepti se vetëm lëkura e that duhet hidratuar. Edhe një lëkure ekstremisht e yndyrshme mund të jetë dehidratuar, pasi hidratimi nuk ka lidhje me yndyrën. Pavarësisht llojit të lëkurës, qeliza tuaja mund të kenë mungesë uji dhe kjo bën që lëkura të duket e pajet dhe jo e bukur nga ana estetike. Megjithatë, ndodh shpesh që të ngatrojmë lëkurën e that me atë të dehidratuar, duke bërë kështu që të përdorim produktet e gabuara dhe duke e përkeqësuar më shumë gjendjen. Si të dalloni nëse keni lëkurë të that apo të dehidratuar? Lëkura e that ka mungesë e bumi dhe vajrash natural. Është një lloj lëkure, shkaktohet nga gjendra diamore jo aktive. Mund të shkaktohet nga keq funksionimi gjendrës tiroide. Mund të rregullohet duke përdorur kremra që janë posaçërisht për lëkurë të that. Lëkura e dehidratuar ka mungesë uji, është gjendje lëkurës. Trupi humbet më shumë ujë se sa pini. Mund të lidhet me humbjen e ujit gjatë urinimit ose me djersitjen e tepruar gjatë aktivitetit fizik. Mund të rregullohet me ndryshimin e mënyrës së jetesës dhe dietës.